Që nga dita djeshme, Inspektorati Komunal sipas drejtorit Islam Thaçi ka filluar aksionin e mbikëqyrjes së shfryzimit të hapësirave publike. Dhe me këtë rast kemi hasur në disa lokale që nuk i kanë kryer obligimet e pagesave. Dhe me këtë rast kemi vepruar dhe kemi bërë konfiskimin e karikave dhe tavolinave në Shatërvan. A drejtoria e inspektorateve që ka dita djeshme ka filluar aksionin e mbikëqyrjes së shfryzimit të hapësirës publike, do të bëhet fjalë për afaristët të cilët marrin leje për shfryzim të hapësirës publike me vendosjen e karrikave dhe tavolinave. Kështu që sot kena fillu mbikëqyrjen e fazës dytë si drejtori inspektoratit, pasi jena të obliguar me ligjë, do të çështjen e pagesave, do të se a është bën nivel të kënaqshëm, kena disa raste që s'janë bërë dhe kena shku me fazën e fundit veprimit ligjor me konfiskimin e karrikave dhe tavolinave. Arsyeja kryesore është mos përmbushja obligimeve ndaj kuvendit komunal për shfryzimin e hapësirës publike. Do të dihet kjo është e rregulluar me rregullore nga viti me vendim të asamblesë komunale nga viti 2012, do të forma se si shfrytëzohet hapësira publike në zonën e parë. Ky aksion do të vazhdoj edhe në ditët në vijim për ata pronar të lokaleve të cilat nuk i kanë kryer obligimet e tyre dhe me këtë rast janë aplikuar edhe masat ndëshkuese nga inspektorati komunal. Një aksion i tillë është zhvilluar edhe gjatë ditës së sotme e ku ishte e pranishme edhe policia Kosovës. Po, do të ky aksion ka vazhdimësi edhe në mbikëqyrje, do të në gjatë kësaj kohës, po edhe në gjatë tërë vitit, do të si inspektorat na jena të obliguar që ta mbikëqyrim shfrytëzimin hapësirës publike nga ana qytetarëve, më saktësisht afariste. Cilat janë masat ndëshkuese? Masat ndëshkuese janë gjobat mandatore, cilat i shqipton sektori inspektoratit komunal, rendit komunal. Këtë rast edhe masa fundit është konfiskimi i barazës me zbashku me gjobën mandatore. Ai po ashtu ka potencuar se për të gjithë ata pronar të lokaleve që nuk i kanë kryer obligimet ndaj komunës, do të gjobiten dhe ky aksion do të jetë si vazhdimësi e drejtorisë inspektoratit.